Ore ç'ti bej që se vrasdote me Ilan Mibo të them se është i vetëmi njeri që po më thotë jo dhe s'pej bëgje. Përveç lefterisë. Firmo se ra, firmo se shpek. Jo, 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 ishtë ko, ku vini pa maska jo në zyre shtetit? Maska, po, vini. Të drejt keti, se në zyre të shtetit vetë me maske maron pun, po këtë zvu maska se shifje ti. Qarë dhe vjen shi, pu, unë dhe maska, unë, po po vura maska e kësitojmë. Qarë dhua ti, unë e kam të ndaluar kategorikisht të ve maske. Firmosa ti po të them. Shpek. Po që të firmosi, malin e të morit komplet. Që të më të bash malin e të... E qatë ke qatë ke që ka mali të morit? Një copë malesh, pa det, pa gje. Ha? Mali pa det? Mali pa det dhe si femra pa bythë. Po urdra. Që të shnajt një malesh? Po si të firmosi? Ta firmosi sepse ne të kemi dhe në këtu. Të vajtëm të vëmë drejtori po teke e tira për dërë. Po këshu është ka plan? Këtë si thona saj fjales, bej mirë që të gjeshë mirë, se pos bere mirë, dhe një firma, dhe një firma atyre se me lodhe, ora. Që të përkëmë? Verë ma një firë për malin atje, ka që po të dhe, verë një firma atje. Jo, dhe, që, jo, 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 jo. Si jore? Jo. Do të avesh firme si zbenere, se je drejtori shtatë që pëndrojshë, o, zotri, i tetë i fare. Nuk e vëndo! Ko si tona sa shpres, pjot 7-8 dhe i 8 i vërtet i sjeshe, dhe firme në ara! Fara ty! Ja! Ka po foli, foli ka po vlaj, foli. Ja! Si jo? Ja! Si! Ore, që bëjë kurani këtu? Serdi e kurani diri në 3, 1, 2, 3, 4! Ashu! Nuk do të bësh? Nuk do të bësh? Po të futëm burgu, hym burgu, burgu! Ua, duje kurani në burgu, s'ke qenë asë njerëti në burgu? Jo, vetëm kam qenë zemi, jo kam qenë. Po qarë dua më blere, po ta kam bërë qelin gati, mo ke timen me të melaminit, mo qeli suitë, mo. Qarë dua më shumë? A do dhe qelsat e sektorit i ke? Do jeshtë shevi sektorit, do mbash sektorin, ka zgrata për të lanë. Ta ku vjen kreqë, nuk e pëjton, nuk e pëjton, për shtesa unë që pra, nuk e pëjton. Nuk e pëjton. Pëse pëjton? Dhe akord bëj këtë tjetërën. Urdro. Dhe akord tjetërën, po, po jo këta. Vendos. Malle të mordi, me gjithë lumi në asom. Mama. Jo, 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 jo. Ore, që t'i kë? Një! Dite! Ashtë! Po si me gjithë lumi, si ta edhe malli dhe lumi në. Ore, se si do bete a full option, si i thonë, të tëra do t'i marim. Ore, e, se... Ka që po të theme kurane kurishtja, se e drejtori tete që po ndrojmë, i sati është, bo, i shtati... I teti, i teti. Je i teti po të theme dhe po më lodhë kajtë shumë, po më dali thinjat, dhe po më dolu thinjat, unë bëjmë Transformers. E diti, e diti. Dijo, dijo, janë dhe jasë pronarë të tjerë, kam bi vendosje. Po pikërikisht, se kam bi vendosje, ne vendosëm të mbi vendosemi njërë e mi. Ola, firme vullatë, hajde. Jo, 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 jo. Si jore, o djarë. Një, dy, tre, një, dy, tre. Nuk do. Dakor, këthejna kompesimin e melaminit. Po qare, nuk do këta, nuk do këta. Kompesim, pse e bu. Po që për kompesim dhe shofim. Jep i shpi. Kalan e piratit e... Po, po, qke që për që... Qke më që shikon si gomari abetarin, qke më? Që kalan, shpuka me kalan e piratit kë? O shtet a i dut, o shtet shtju dhe mën juve. Po kalan e piratit e melami piratit e... Po që të kalan kë? Vii... Po kështë e që ditëshme më... E, se po më trashti mu afare, e, e, Kalaja e Beratit që nga emri, Kalaja e Beratit e Melamin Beratit. Këtë pasko, këtë, nuk e di asë e i! Nuk e di asë unë, nuk e di asë ti. Mërë, po ti ka po nga e di, erë. Ua, po thiri mendjes o Melamin, po kamë më qartë se kjo, po qartë thua ma kjo zdo, asë mend, asë kalem, asë sy nuk do, asë gjë nuk do. Asë lesh nuk do për të dashër. Asë lesh ka zdo, që do? Si, si Kalaja e Beratit e kush unërë? Jo, po unë po tëndja o Melamin. Kalaja e Beratit, Melamin Beratit e ke tëndën. Kalaja e Shehibera? Po tëndja po të dhim. Me gjithë në të ke tjera? Uaaa, po që më këta njërës këshu më zmesoj? Firmose tjere. Firmose se s'ma mba do të kalan e gjyshit mua, firmose aty po të themere. Jo, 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 jo. Uuu, po në rova. Qa rove ti? Po në firmose datë. Pse? Po në jam i lejtë zakonshme. Uaaa, Në juk dhe i kanë dhe i gave mjë. Ba, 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 dhe të thashtë të të interesueshë më... Të këshë mardu që dje dhe këshë mërë të punë, mori le e plera. Si dhe a bëjmë tani? Se di që të bëjmë, se bëjmë. E? Ore, një sekundë.
Po ti dje fillove sot je këtu, ç'a do me thënë kjo se se. Po si ta firmosë, si ta firmosë? Ore pa me këtallës ti oti dje. Dje të vëmë në punë drejtori na paske marr lejen e zakut. Nuk e firmosh, nuk e firmosh. Nuk e firmosh? Nuk e firmosh. Nuk e firmosh, eh? Nuk e firmosh. Po mirë ara. Po mirë ara pallaço. Po mirë neve na bën zborti. Po për maman time s'mendove fare? Ç'a ti the mamas na trastoje Kurani? Ë? Eh? Ç'a kera? Po la mos se mos ai përmend. Po ti çka ke çana re kaplan? E po përmend mamaja me lamin, përmendet mamaja ti vjen ti çash çdo mes. Për maman time. Po maman tënde, e kam si maman time, për maman tënde po çaj. Edhe un kam çan për lefteri, rrofsh. Si do çaj, më përmendet mamaja do çaj. Le na shi, mos pa kujto. Po ti çaj çan ti blerë. Po la për. Ja çka ja për, po ndaj. Çfarë do bësh? Do ja për. Nuk e do të kapon dhe ja të rëshim. Ja për dorëçin. Ja dorëçin. E vendose. E vendose, nuk prishëm më me shokët. Ku kam si bëj mamas tënde? Është plerë, është nuk di. Hajde, hajde firmos këtu që do hapësh dorëçin, mbaro punën. Ikë se do gjej drejtor ti. Ikë se jodhem lekat në plerë. Ja dorëçin. Ta firmos. Do me. Tjetër më çfarë dua ti? Sa ka pjesë dorëçin? Dhe tjetër. Oh, shto ja ku bën të tëra. Ora kapla. Ça bëre këtu? Sirë të jepi dorëçin kërë. Qarë thua më me lamin? Pse do le të temë pa kalano? Po ka vdekur ka po ka plani? Qa të rritha there? Vdish ka po ka plani? Vdish ka po? Kura! Kur vdish ka po se më lamin? Ua, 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 kura! Qarë thua ti më vdish a unë, më dole për... Po qa thot kjo ara? Ja bre janë... E, ja më ku jam unë në kjo firë më... Po qa të gjova o vdish ka po ka plani? Po ka po? Ja po kam të shtata, ti ke menta? Are se për vdike unë rrugës e mora vesh. Ja bre ja firmen e vuri, kalaja tendja, si kalaj? Mali të morit tendi pa te qenë, që ta shi te qia është e zotit. Qa peri të të të? Mi vete mua. Ja. Por e ti dha drejtori, që ne unë, a i firmosi. Ua, je gjemi. Po si, nga Melamin Berati, tashmë... Pusho, pusho, nga Melamin Berati e Melamin Tomori. Ku do vesh? Në burg? Në burg! O për në burg që do të shpia, unë do ishe mbret, për në kjo që do vesh tashi, bëhu gati të vesh legenin, të vesh legenin, ja dhe këtu, ja dhe vula, bam! E kurani, ham! Ja dhe vula, bam! Ja dhe vula, bam!